ti, në të gjitha rrethanat, duke i lënë të gjitha këto gjëra që mund na duken luksi tepërt për të folur për karterat mjekësore të individëve, këtë po e konsideroj luks. Po nuk ka shqiptar i cili për nënën, për babën, për fëmijën, motrën, vllajin, fëqinjin, kur vjen puna të mos e rrëfej, solidaritet kur vjen puna që përballet me bisturinë ne Për evitet problemet shëndetësore. Mirë do t'ishte në të gjitha rrethanat që kjo gjithë të shmangej. Ne shqiptarët, shpesh na është dashur ndoshta të refuzojmë edhe gotën e ujit edhe një copë bukë përpara pakos me aspirina. Në këtë rast, kur flasim për kartelat shëndetësore të familjes, ndoshta spak duhet të shqetësohet për daljen e sekretit hetimor. Me që se është diskutuar në momentet të ndryshme edhe për informacione më pak delikate se to. Prapësh lukse, prapësh më e vogla. Me gjithë se kjo nuk është thelbi. Jo, jo. Asë në rastin me të kërëma. Është shumë e rëndë, por në gjënë si një gjë shumë ansore sa ko që hetohet në bigjerët të tila. Kjo është, aqë më te për në rastin konkret, që bëjë fjalë për dy beteja me një armik i cili shumë herë më jegër se zolloj akuze qoftë kjo dhe publike. Evitojmë këtë që po e shuajmë një shkelje flagrante nga ana e spak dërgje dhe informacionit. Më shkoni për te në leximin e zonjës Kryemadhi. Sekundër thuhet, secili nga ne mund të ketë 101 problem, po në momentin që del një problem shëndetësor, të gjitha këto 101 problemet e tjera janë automatikisht të zgjidhura, dhe është vetëm ky problem, të cilit ne i përkushtohemi. Pra këtë ju e them në parim, nuk do të duhej të hyej në gjëra të tilla, ose do të duhet të hyej me një elegancë e cila kam përshtypjen se në Shqipëri e në Ballkan mungon. Kemi një tjetër lloj këmbgulje, një lloj kuriozitetit të egër që nuk na nderon askënd nga ne. Tjetra që ka të bëjë, të cilën Zoja Kryemadhi vendosi ta ushqente vetë sot. Ndoshta nuk do të duhet ta bënte edhe ajo, por arma e të dashuruarit në këtë rast shpesh është edhe dëshpërimi. Dhe ndoshta kjo mund të ishte alibia e vetme e saj, mirë do të ishte ta kishte kursyer atë fjali të rënd, atë krasim të rënd që i bëri. Por, duke qenë në anën e viktimës, shtuar të thash edhe njëherë me peshën e dëshpërimit, edhe kjo është justifikueshme. Po, për te deklaratës e dashurisë të cilën ju e bëtë kure fjalë qëndrimit të saj, në aktin e marjes publike të kse përgjësie nga Zoja Kryemadhi, qëfar lexuat tjetër? Dojë t'ju thosha diçka tjetër që besoj se është e rëndësishme dhe është politike. Sot gjatë gjithë ditës ka ndalë sondajet të cilat praqë sa besojnë, tentojnë të rëfejnë si një aktin e duhur, gjën e duhur që duaj bërë, për qyshmërin apo jo publike të Zotit Ilir Meta. Dhe nxjerrin atë me shifrat të mëdha. Po ka një pyetje. Pse Ilir Meta, në një mënyrë ose në një tjetër, është në nivellet të tila? Ka të bëj kjo vetëm me aktivitetin e ti, ka të bëj me perceptimin publik, ndajti si politikan. Si ishtë të sondazit, që atë regonë rritin e për qyshmëris? Jo, thash. 80 e carë usur, gati 90%, e konsideronin, e para konsideronin fajtorë, të është mirë e bënë, dhe këto sondajë dollën si një argument më shumë për të rëfyrë që po bëhet gjëja e duhur. Pra, orë në dëshkimorë, mbi 80% për Zotin Meta, thotë Zotin Vangjeli, po pëse duhet një loj thirje në apel, apo thirje në nërë, e asaj që ju thash pak më parë, që perceptimit e jurisprudensa populiste. Për ka një pse, ka një pse. Shikoni, Ilir Metën e kanë urryer demokratët, pavarësisht se i mbajti në pushtet në vitin 2009, sepse ju duk si kur u mori një pjesë të pushtetit. Në të njëtën mënyrë, e urryen socialistët, pavarësisht se dini që në 2013 nuk vinin në pushtet pa të. Pra, dy palët, pavarësisht se i blatuan në një mënyrë ose në tjetër, mira po keqë, nuk ka pikë në rëndësisë. I blatuan pushtetin në një hapësirë prej 8 vjetësh, e u rënë një lloj në të njëjtën mënyrë. Ilir Meta, edhe pse dështoi të bëj diçka që e kishte të domosdoshme, të mbronte në 4 vitet në pushtet bashkë me Edi Rama,
dështoj të ishte garanti i demokratëve të kërcënuar nga revanshi i socializve që vinin nga 8 vjet opozit, dhe në të njëjtën kohë dështoj gjithashtu të ishte zbutësi i demokratëve në të luftë të egër që u bë me atë që pasoi. Sot në një mënyrë apo në një tjetër, ky politikan me shumë drejtie, pavarësisht se monedha e këmbimit që afrohet është në formën e një dosje penale, duket se paguan dy mëkate. Një, atë që është e të gjithëve së bashku, politikanëve shqiptar, jetëgjatësinë e përtej logjikës normale apo le të themi perëndimore në pushtet. Jetëgjatësinë të qenit në pushtet. Dhe dy, disa gabimeve në momente kyçe të bërit politik. E thënë me fjalë të tjera, ka qenë një lojtar i jashtëzakonshëm dhe fitimtar i jashtëzakonshëm i betejave të vogla, të një pasnjëshme, por askush si ai nuk ka qenë në gjendje të humbiste në atë mënyrë dhe në atë formë luftën finale. Lojtar pa luftë finale, Zënë Caka? Kam vetëm një moment për të... E para për të qertësuar, me qënë se jemi ende tek epizodi Zënës Kryemadhi dhe qëndrimit saj publik, Zënë Kryemadhi edhe për publikun, vazhdon të jetë pjesë e Partisë Lirisë? Është antare e Komitetit Drejtues Kombëtare si pas parashikimeve të statutit të Partisë Lirisë, është ex officio për shkak se ka qenë ish kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kështu që i takon të jetë. I takon, duke qenë se vazhdimësia e asaj partie është sot Partia e Lirisë, i takon edhe si deputete e zgjedhur nga Lëvizja Socialiste për Integrim në vitin 2021 në Kuvendin e Shqipërisë. Dhe sigurisht që vazhdon të jetë antare dhe të mban dhe këto dy funksione që unë sapo ju përmenda. Në rrethanat ku është natyrisht e futur detyrimisht edhe Partia e Lirisë, a do duhet kishte një konsultim paraprak për daljen e sot me publike, duke qenë për më tepër edhe në kushtet e detyrimit paraqitjes? Ne duhet të jemi të ndërgjeshëm që Monika Kryemadhe nuk është një njeri që nuk ka një eksperiencë qoftë politike, që nuk ka një eksperiencë qoftë në njohjen e komunikimit publik, në njohjen e ligjeve, në njohjen e strukturave shtetërore. Kështu që sigurisht që ajo është një vërtet e saj, ajo është një përjetim i saj dhe i takon që ta mbaj ajo vetë pa qenë nevojshme të konsultohej me dikë, sepse edhe njëherë ajo është një betejë të cilën si Monika Kryemadhi ashtu edhe Ilir Meta patjetër që do ta kenë të tyren. Suportin ne si Partia e Lirisë për ato që i kemi konsideruar se janë të drejta, unë e thash dhe pak më parë kur po diskutoj çështja e dosjes, unë di si në rastin kur është thirrur zonja Kryemadhi, ashtu ja kur janë thirrur dhe njerëz të tjerë apo dhe Ilir Meta në prokurorinë e posaçme antikorrupsion ka pasur dhe prapsimet e tyre për ato akuza që mund të bëheshin ose për pyetjet që mund të bëheshin, gjithë materialet që ata kanë çuar unë nuk i pash aty. Nuk kanë prapsimet pikër... e tyre. Po patjetër. Patjetër që nuk do t'i japin ata, por në momentin që publiku shef vetëm çfarë ke thënë ti dhe jo çfarë ka thënë dhe kjo pala tjetër që mund të jenë edhe rrëzuese të asaj akuzës tënde, pastaj ti, domethënë, ti thjesht po krijon perceptimin e gjën publik që këta janë fajtor dhe pik. Edhe pse unë për shkakun, edhe pse u poqa ta lexoja një pjesë dosjes me shumë sinqeritet nuk kam arritur dot që ta asimiloj gjithën, edhe për shkak kohës së shkurtër. Se pash aty emrin e Ilir Metës për shumë për gjitha këto akuzat që ka, nuk e pash, as kishte marrë ndonjë para, as në një gjë, zonja Kryemadhi me shumë sinqeritet e thot që për gjitha pagesat jam marrë unë atë shpi, në atë familje, kështu që për të gjitha këto, unë do doja që ajo është mjaftueshëm e me eksperiencë. Edhe ju e identifikoni si të amnistuarin logjik Ilir Metën në këtë histori? Edhe njëherë, si Monika Kryemadhi, ashtu dhe Ilir Meta janë mjaftueshëm me eksperiencë në politikë, me mënyrën se si duhet, sidomos Ilir Meta është më shumë se i mësuar me mënyrën se si do të përballet me ligjin, se është përballur disa herë edhe me drejtsinë, dhe nuk është hera e parë. Problemi është me këta që nuk guxojnë dhe nuk shkojnë asnjëherë dhe nuk thirrën asnjëherë. Nuk është problemi me Ilir Metën, do të përballen dhe ne këtu do të jemi përsëri. Unë nëse mund të përballesh edhe